Mëngjes edhe njerë, shpresojmë që jemi mbledhur së bashku për të rritur lart Perëndin, sa i mrekullueshëm dhe sa i mirë që ai ka qenë me ne. Edhe kjo është tani koha jonë për të fokusuar tek fjala e Perëndisë. Dhe doja filloja me një pyetje, se zakonisht. Cili është qëllimi dhe misioni që ju keni? Për çfarë qëllimi keni ju për jetën tuaj dhe çfarë misioni ka jeta juaj? Perëndia në fakt i ka dhënë çdo krishteri një qëllim dhe një mision të vetëm. Pyetja është, a përputhet misioni jonë me misionin e Perëndisë dhe qëllimi jonë me qëllimin e tij? Perëndia në fakt na ka krijuar neve në shëmbulltyrën e tij për të shëmbulluar Perëndin, në fakt na ka rikrijuar në Jezu Krishtin, na ka transformuar përsëri në mënyrë që të shëmbullojmë Perëndin në botë. Dhe qëllimi i çdo krishteri në botë është t'i pëlqejë Perëndisë, të bëjë atë çfarë është e drejtë përpara tij dhe njëkohësisht të përmbush misionin e Jezu Krishtit për dishepujt e tij në botë. Ne si besimtar jemi në botë, pra dhe jemi një qëllim që t'i pëlqejmë Perëndisë dhe të bëjmë dishepujt e Jezu Krishtit. Në fakt, ne si kish ekzistojmë për lavdinë e Perëndisë, duke bërë dishepujt të Jezu Krishtit. Ne në fakt, siç lexuam pak më herët, jemi ambasadorë të Jezu Krishtit, ambasadorët e tij në botë. Ne përfaqësojmë atë me fjalët që themi, me veprimet, me qëndrimet, gjithçka. Dhe ai na ka dhënë në fakt një mision, një detyrë, një qëllim, që të shpallim ungjillin e tij në botë, mëkatarëve. Që ai i pajton mëkatarët me veten e tij përmes birit të tij. Pyetja është edhe një herë, cili është qëllimi dhe misioni i përditshëm i jetës tonë? Cili është qëllimi dhe misioni i jetës tuaj? Apo jetoni ju si ambasador i Jezu Krishtit? Apo jetoj unë si ambasador i Jezu Krishtit? Henry Martin ishte një misionar i njohur, pasë për disa vërijush, është i njohur për disa vërijush, por një misionar që shkoi në Indi dhe në Persi. Në fakt ai përkushtoi jetën e tij për përkthimin e Biblës në këto gjuhë dhe gjithashtu në shpalljen dhe mbrojtjen e ungjillit. Ndërkohë në fakt që ai po thonte një nga ditët e zakonshme, e kapi një temperaturë lartë edhe për shkak se nuk mori mjekimin e duhur, ai vdiq në moshën 31 vjeçare. Dhe pyetja që shtrohet është që çfarë në fakt e bëri atë, çfarë shtyu atë të ishte i gatshëm të sakrifikonte jetën e tij në një vend që në fakt po të kishte një temperaturë të lartë, do vdiste. Siç ndodhi rastin e tij. Ai e dinte fare mirë se ku po shkonte. Edhe në fakt ai na tregon neve çfarë e motivoi atë dhe çfarë bëri atë të ishte i gatshëm të sakrifikonte jetën e tij për Jezu Krishtin. Dhe një nga shënimet e ditarit e tij 9 muaj para se të vdiste. Dhe ai tregon kështu. Ai tregon që incidenti ndodhi ndërkohë që ai po punonte në përkthimin e Biblës në persisht mes muslimanëve dhe është 16 janar 1812 fami, këtë se ka rëndësi shumë për ju, por një nga përkthyesit e tij, Mirza Said Ali, më tregoi thot aksidentalisht sot një poem të shkurtër shkruar nga miku i tij Mirza në Teheran. Për nder të fitores arritur nga princi Abbas Mirza mbi rusët. Aty thuhet se ai kishte vrarë aq shumë të krishterë, saqë Krishti nga qielli i katërt e kapi rrobën e Muhamedit, duke u lutur atij që ta ndalonte këtë. Dhe ai thotë kështu: "Më theri në shpirt thot një blasfemi e tillë. Në lutje nuk mund të mendoj asgjë tjetër përveç se ditës së madhe të ardhjes birit Perëndisë, që do të vinë rreth e qiellit, duke marrë hak mbi të gjithë ata që nuk e njohin Perëndin dhe mbi gjithë ata që nuk e kanë nderuar Jezu Krishtin si Zot." Edhe vazhdon përsëri e thot Mirza Said e kuptoi që ishte kreti që Henry ishte krejtësisht i çorëntuar dhe ai thot më kërkoi ndjes që e kisha përsëritur këtë strofën. Pra ai përsëriste këtë strofën si gjë madhe se çfarë kishin bërë ata. Por më pyeti, pse ishte aq ofenduese? Dhe
Henry I thot, unë I thash që nuk mund të jetoj, radioni pak mëndi, unë nuk mund të jetoj nëse Jezusi nuk përlefdohet. Do të ishte therr për mua, nëse ai përgjithmonë do të çnderohej në atë mënyrë. Ai u habit dhe më pyeti pse. Unë I thash, nëse dikush të shkul syrin ty, apo syt, a do të ishte me vend pyetja, me pyetun ty pse të vend, ose pse ke dhimbje? Është një ndjenjë. Për shkak se unë jam një me Krishtin, më dhënd mua kur preket Krishtin. Dhe ai ndërsa më kërkoi ndjes përsëri, unë I thash, gëzohem për atë që ndodhi, për ai sa më bëri të ndihem më afër Zotit se sa asnjëherë tjetër. Kur goditet koka ose zemra, atëherë çdo gjymtyr e ndjen dhëmbjen. Kjo bisedë ndodhi gjatë përkthimit. Martini nuk mund të duronte dot asnjë sekondë jetës së tij që të çnderohej Jezu Krishti. Ai kishte një dëshirë të madhe ta shikonte Jezusin të lartësuar gjithmonë si Zot dhe Shpëtimtar. Ai donte në fakt Jezusin aq shumë dhe ishte një me anë të besimit me Jezu Krishtin, sa që kur nderoi Krishti, ai gëzohej dhe kur do herë që shënderoi Krishti, ai thellësisht brengozej në shpirtin e tij. Dhe ne kemi hyrë në fakt në pjesën e fundit të letrës së Romakëve, dhe në këtë pjesë të fundit jemi te kapitulli 15, vargjet 14 deri në 33, dhe ju ftoj në fakt që të hapim atje. Apostulli Paul pasi ka shpjeguar në fakt në kapitullin 1 deri në 5 ungjillin, pastaj në kapitullin 6 deri në 11 rrjedhimet e ungjillit, pastaj në kapitullin 12 deri në vargun 13, kapitullin 15 ka shpjeguar zbatimin e ungjillit. Tani në fund fare të letrës, që nga vargu 14 deri në fund të kapitullit 16, ai fokusohet në fakt te planet e ungjillit. Edhe në këtë pjesë të fundit ai fokusohet pse shkroi këtë letër dhe planet e tij në lidhje me ungjillin edhe në lidhje me shërbesën e ungjillit. Ai dëshiron në fakt që ne të kapim këtë pasion të madh që ai ka për Jezu Krishtin dhe ungjillin e tij. Dhe ai dëshiron që kjo kish ta kap dhe njëkohësisht si rrjedhim edhe ne si kish të kapim pasionin e madh për Krishtin dhe ungjillin e tij, për shërbesën e ungjillit. Dhe si ata, si kish, ashtu dhe ne, si të bëhemi, pra pyetja që ne do të shtrojmë për disa javë, është si mund të bëhemi ne një kish që përmbush misionin e madh të Krishtit në botë, në Shqipëri, në Tiranë. Pra në Tiranë, në Shqipëri, më radhë, në tutje. Në fakt, Zoti ynë, përmes kësaj letre dëshiron që ne të kuptojmë në fakt më mirë, dhe shpresoj që ne kemi kuptuar më mirë ungjillin. Kemi kuptuar më mirë rrjedhimet e tij për jetën tonë, në mënyrë që ne të jetojmë sipas ungjillit dhe këtë ungjill që ne jetojmë ta ndajmë ato me të tjerët. Zoti dëshiron që ne të bëhemi një kish në fakt edhe një herë misionare, dhe ne të bëhemi ambasadorë të denjë të Jezu Krishtit, që e përfaqësojnë denjësisht atë në botë. Kështu që tema jonë kryesore pra do të jetë nga këto vargje deri në fund, deri në fund të kësaj letre, do të jetë si ne mund të bëhemi një kish misionare. Si mund të jemi ne ambasador besnik të Jezu Krishtit. Edhe në fakt, nëse ne me të vërtetë e kuptojmë ungjillin, nëse me të vërtetë ne besojmë ungjillin, nëse me të vërtetë e jetojmë ungjillin, atë ungjill ne do ta ndajmë patjetër. Dhe ne do të bëjmë dishepujt të tij dhe do të jemi ambasador të tij besnik. Pra pyetja shtrohet në këtë mënyrë. Perëndia na ka shpëtuar neve nga vdekja e përjetshme. Na ka dhënë jetë të përjetshme me Perëndinë. Si duhet jetojmë? Pra si do të jetojmë ne duke ditur një gjë kaq të madhe që Perëndia ka bërë për ne. Në fakt, ne kemi parë që nga herë e kaluar kemi nisur të shikojmë këto vargje, edhe kemi parë vetëm vargjet 14 dhe 15 dhe s'kemi përfunduar dot pikën e parë, por gjejmë 4 komponent apo element apo çfarë do të thonë karakteristika si ne të bëhemi ambasador besnik të Zotit Jezus dhe të bëhemi një kish misionare që do të përmbush misionin e madh të Jezu Krishtit. Vëllezër dhe motra, po ju drejtohem personalisht secili prej jush. Ne jemi kisha e Krishtit. Ne kemi një qëllim dhe kemi një mision. Nëse jeni krishterë, ju keni një qëllim dhe keni një mision. Në botë. Arsyeja vetëm që Perëndia na ka lënë neve në botë është për përmbushur qëllimin e tij dhe misionin e tij. Asnjë arsye tjetër.
Dhe ne duhet ta përqafojmë fort atë mision që ai na ka dhënë neve. Qëllimi ynë është t'i pëlqejmë atij, të bëhemi si ai, të jetojmë si ai dhe të shpallim mesazhin. Është thjesht apo jo? Herën e kaluar kemi nisur siç tash të shikojmë vargjet 14 deri në 19, edhe sot do vazhdojmë me pikat e tjera, dhe mesazhi në fakt kryesor që gjejmë të këto vargje është, pra të vargjet 14 deri në 19 është ky. Nëse ne jemi mirënjohës me të vërtetë ndaj Zotit Jezus për gjithçka që ai ka bërë për ne, si përkushtim ndaj tij, ai na thret të përkushtohemi tërësisht shërbesës së Ungjillit të tij si ambasador të tij, sepse përmes nesh po i ofron Perëndisë një shoqëri të re për lavdinë e tij, për lavdinë e Perëndisë. Pra një popull krejtësisht të shenjtë, të transformuar për lavdinë e Perëndisë. Pra përmes nesh. A do të përqafojmë neve misionin e Krishtit? A do të jetojmë neve në bindje ndaj misionit që ai na ka lënë neve si krishterë dhe si kisha e tij? Dhe në fakt në këtë pjesë kemi 4 përkushtime, pra të komponentët të parë, se si ne shprehim mirënjohjen tonë ndaj Zotit Jezus për gjithçka që ai ka bërë për ne. Pra si e tregojmë neve që jemi mirënjohës ndaj Jezusit për atë çfarë ai ka bërë për ne. Edhe ne kemi parë herën e kaluar themelin e duhur, do të vazhdojmë me motivin e duhur, pastaj me objektivin e duhur dhe mjetin e duhur që kanë të bëjnë me për sa i përket shërbesës së ungjillit që ai na ka dhënë neve. Dhe le të kujtoj shumë shkurt fare, edhe një herë kam bërë pak ndryshime nga herë e kaluar për sa i përket pikave, por le të kujtojmë pak pikën e parë. Themeli i duhur. Pra në mënyrë që ne të jemi ambasador besnik të Jezu Krishtit, ta përfaqësojmë atë denjësisht në botë. Edhe në mënyrë që ne të bëjmë një kishë misionare, duhet kemi një themel të fortë. Themeli jonë të përkushtuar me gjithë zemër ndaj fjalës Perëndisë për të rritur ndaj ungjillit të tij dhe për ndihmuar njëri-tjetrin për të rritur përmes këshillimit nga fjala e Perëndisë. Në fakt lexojmë edhe një herë vargjet 14 deri në 15. Në fakt janë përkthim pak ndryshe nga teksti në shqip ka akoma probleme. Dhe ai thotë kështu: "Dhe sa për ju o vëllezër është do të lexojmë zidova, dhe sa për ju o vëllezër, më është mbushur mendja për ju se edhe ju jeni plot mirësi dhe me plot me çdo njohuri të Zot të këshilloni njëri tjetrin. Por unë shkrova pjesërisht më me guxim në disa gjëra si kujtesë për shkak të hirit që më dha prej Perëndisë." Vëllezër motra, kur drejtohem personalisht edhe një herë, kur drejtohem personalisht, drejtohem dhe vetes personalisht. Ti jesh i përkushtuar ndaj Jezu Krishtit, do thotë ti jesh i përkushtuar ecish bindje ndaj fjalës së tij. Për të rritur, për të bërë gjithmonë më shumë si ai, dhe njëkohësisht për të ndihmuar të tjerët për të rritur duke këshilluar njëri tjetrin përmes fjalës së Perëndisë. Të jesh i përkushtuar nga Krishti do të thotë të rritesh vetë, ndihmosh edhe të tjerët të rriten shpirtërisht. Pra ndihmojmë, kemi nevojë për fjalën e këshillimit, korrigjimit në fakt që është në saktë në atë tekst. Si e dim që ne po rritemi si krishterë? Si e dim që ne jemi përkushtuar ndaj Krishtit? Vargu 14 thotë ne jemi mbushur plot me mirësi ndaj njëri-tjetrit, plot me njohuri të vullnetit të Zotit përmes fjalës së tij dhe plotësisht në gjendje të aftë për të këshilluar njëri-tjetrin me fjalën e Perëndisë. Pra, nëse ne nuk jemi përkushtuar me gjithë zemër për të rritur me anë të ungjillit, nëse nuk e njohim mirë fjalën e Perëndisë, nëse ne nuk po këshillojmë njëri-tjetrin me fjalën e Perëndisë, do të jetë vështirë që ne të jemi ambasador besnik, do të jetë vështirë që ne të bëhemi kishë misionare, në vend se po rritemi, por ka nevojë besoj që të rritemi gjithmonë më shumë. Por më lejoni të kujtoj që ne nuk mund të rritemi si kishë në unitetin e ungjillit pa arritur njerëzit. Pra nuk është se bëjmë njërin dhe nuk bëjmë tjetrën. Pra ne rritemi dhe ungjillëzojmë dhe rritemi. Pra nuk janë të ndarë nga njëri tjetri. Pra nuk mund të them që jam i krishterë dhe unë nuk ungjillëzoj. Nuk po them që jam përkushtuar ndaj Krishtit dhe nuk ungjillëzoj. Nuk mund të them që jam duke ungjillëzuar dhe unë nuk jam duke u rritur. Pra shkojnë dorë me dorë. Kisha që po rritet ungjillëzon dhe kisha që ungjillëzon po rritet. Pra nuk janë të ndarë nga njëri tjetra. Shumë njerëz i ndajnë, Bibla nuk i ndan.
Pra si e diun që jam duke u rritur shpirtërisht? Po ungjillëzoj. Ungjillëzimi është lidhur me rritjen shpirtërore. Shkon dorë me dorë. Predikuesi Mark Dever shkruan kështu: nëse ju thonin që ndiqni Jezusin, por ju nuk po ndihmoni të tjerët të ndjekin Jezusin, nuk e di për çfarë keni fjalë, nuk e di se për çfarë flisni. Kur ju thoni që po ndiqni Jezusin. Pra nëse ne po ndihmojmë të tjerët njëri-tjetrin për të rritur në Krishtin, dhe nga atje ne themi që jemi krishterë, apo ndjekim Jezusin, nuk e di për çfarë kemi fjalën. Nuk e di për çfarë po flasim. Nuk e di ku po ndjekim. Ose po ndjekim vetëm tonë, jo Krishtin. Dhe së dyti, ne nderojmë Krishtin si ambasador të tij. Dhe ne nderojmë Jezu Krishtin si kishë e tij, kur ne jo vetëm jemi të përkushtuar ndaj fjalës Perëndisë për të rritur vetë dhe për ndihmuar njëri-tjetrin për të rritur, por gjithashtu kemi motivin e duhur për të ndarë ungjillin e tij. Dhe shikoni edhe një herë, le të kthej pak mbrapsht edhe një herë tek fundi vargu 15. Dhe gjëja e parë e rëndësishme është që pali kujton vetes, që na kujton edhe na ndihmon edhe është që kujto vazhdimisht vetes dhe të tjerëve për hirin e madh të Perëndisë ndaj nesh. Shikoni pra se si ai flet për veten e tij si apostull Jezu Krishtit, pra të jesh me mirënjohje ndaj Zotit Jezu Krishtit. Për çfarë ai ka bërë për ne, çfarë ai ka dhënë për ne, do thotë ta ndash ungjillin me të tjerët. Për motivin e duhur, me motivin e duhur. Në fakt, vargu 16 deri në 18, pjesa e parë rrugë 18, na tregon në fakt pasionin e madh të apostullit Paul që ai ka për ungjillin e Krishtit, që ka për Krishtin në fakt. Nga dashuria e madhe që ai ka për Krishtin, nga mirënjohja e madhe që ai ka për atë çfarë ka bërë Krishti. Pse? Pra pse duhet ta ndajmë ungjillin? Pse ndante apostulli Paul ungjillin? Sepse thjesht ishte apostull, sepse ishte detyra e tij? Jo. Sigurisht që ishte detyra e tij, por kjo nuk ishte çfarë e motivonte atë. Çfarë motivoi apostullin Paul? Shikoni edhe një herë vargun 15 në fund, që ne kemi parë nga hera e kaluar. Ai dha i thotë, shkrova për disa gjëra më me guxim për t'ju kujtuar përsëri për shkak të autoritetit tim thotë si apostull, apo jo, nuk thotë kështu. Por thotë për shkak të hirit që mu dha prej Perëndisë. Është interesante pra mënyra se si apostulli Paul nuk thotë nuk flet për veten e tij. Nuk thotë që shikoj se unë jam apostull dhe ju do të më dëgjoni kur unë flas. Por shikoni thotë, për shkak të hirit që mu dha prej Perëndisë. Pra, ai nuk e shikon vetveten si një njeri i denj, nuk e shikon vetveten si një njeri si një apostull me autoritet, apo si një njeri të rëndësishëm. Nisa ishte apostulli i Jezu Krishtit, ishte i dërguari i Perëndisë, ishte dërguari i Jezu Krishtit. Megjithatë, nuk është kjo mënyra se si ai e bën të njohur veten ndaj kishës apo jashtë kishës. Apostulli Paul në rolin e tij, ai gjithmonë i referohet vetes që ai është zgjedhur në këtë detyrë kaq të lartë, në këtë privilegj kaq të madh, për shkak të favorit të madh të Perëndisë ndaj tij në Jezu Krishtin. Perëndia nuk e shpëtoi sepse ishte i mirë apostulli Paul, në fakt ai po e përndiqte kishën, edhe ai u bë ndjekës e Krishtit krejtësisht prej favorit të Perëndisë ndaj tij. Kështu që kur flet ai për rolin e tij si apostull, ai kujtoni, domethënë për shkak të hirit që mu dha prej Perëndisë, favorin e madh që ka bërë Perëndia ndaj meje në Jezu Krishtin. Pra ai shërben si apostulli i Jezu Krishtit për shkak të hirit të madh të Perëndisë që ai ka dhënë. Pra Pauli i kujton vazhdimisht vetes së tij që çfarëdo që është duke bërë, bën me anë të hirit të Perëndisë, është për shkak të hirit të Perëndisë dhe është krejtësisht favori i Perëndisë, që unë jam shërbëtori i tij dhe është privilegj tepër i madh që mund të shërbej atij. Ai kujton pra gjithçka prej jetës së tij, në jetën e tij, është nga hiri, prej hirit, tërësisht prej hirit Perëndisë. Dhe ai është krejtësisht mirënjohës. Dhe ai gjithmonë kujton gjithçka për veten e tij, hir. Gjithmonë është hir, është krejtësisht favor prej Perëndisë ndaj meje. Prandaj, ai na kujton dhe na ndihmon neve, nëse do të jemi ambasador besnik të Jezu Krishtit, ne duhet të kuptojmë që është tërësisht prej hirit të tij që ne jetojmë. Është tërësisht prej hirit të tij që ne jemi shpëtuar. Është tërësisht prej hirit të tij që ai na ndryshon. Është tërësisht prej hirit që ne mund të jemi shërbëtorë të tij. Është krejtësisht hir. Dhe nuk ka të bëjë asgjë me ne. Edhe ai këtë i kujton vetes dhe këtë na ndihmon të kujtojmë vetes. Është krejtësisht prej favorit të madh të Perëndisë në Jezu Krishtin ndaj nesh, mëkatarëve, që na pajtoi, na çelësoi shërbëtor, na bëri shërbëtor, na ka dhënë
qëllimin e tij, na ka dhënë misionin e tij. Hiri i tij në fakt është i mjaftueshëm. Vëllezër motra, hiri i tij mjaftoi për palin, hiri i tij mjafton për ne, për të qenë ambasadorë të Jezu Krishtit, besnik të tij. Me anë të hirit ne mund të jemi dëshmitar besnik të Jezu Krishtit. Dhe ai hir që ndihmoi palin, është i njëjti hir që është i vlefshëm për neve, që na thret edhe që të shërbejmë Jezu Krishtin me dhunti dhe me gjitha aftësitë tona në një mënyrë të denjë dhe mirënjohëse për atë çfarë ai ka bërë për neve. Ai ju ka dhënë hir, ai na ka dhënë hir që të shërbejmë Jezu Krishtin. Që të nderojmë atë, duke e këshilluar njëri-tjetrin me fjalën e Perëndisë, duke ndarë fjalën e Perëndisë me të tjerët. Pra kujto hirin e madh të vazhdueshëm Perëndisë, është krejtësisht për hirin e Perëndisë. Pra çdo ditë kujto, lindi një ditë e re, mu dham mundësia përsëri është krejtësisht për hirin e tij. Gjithçka është për hirin e tij në Jezu Krishtin, në anë të Jezu Krishtit. Dhe gjithçka tjetër në jetën time është për hirin e tij. E vetmja gjë që unë meritoj është dënimi në flakët e përjetshme. Çdo gjë tjetër është hir. Çdo gjë është më e mirë se sa unë meritoj. Çdo gjë është hir prej tij. Çdo ditë. Tani ai na sillte pika e dytë, domethënë vazhdim motivin e tij, të gjejmë në vargu 16 deri në 18 a dhe b. Por shikoni çfarë thotë. Shikoni nga ekrani. Për hirin thotë që mu dha nga Perëndia që të jem shërbëtori i Jezu Krishtit ndërkombë, shërbëtori Jezu Krishtit ndërkombë, e lexova deri në fani, duke i shërbyer thotë si prift ungjillin e Perëndisë në mënyrë që ofrimi i kombëve të jetë i pëlqyer, i pranueshëm, i shenjtëruar nga fryma e shenjtë. Kam pra mëse të mburrëm në Jezu Krishtin për punën time, për Perëndin, sepse nuk guxoj të flas për ndonjë gjë nga ato të cilat Krishti nuk i ka bërë nëpërmes meje. Pra përkthimin në shqip lënë për dëshruar, dhe më dashur po ta shikoni nga ekrani që diku është shtuar një fjalë për shkak duke punuar, në fakt nuk është se kam ndonjë gabim në vetvete, por mendoj se është më mirë ta heqim, që nuk është në origjinal dhe shprehja në shërbesën e shenjtëruar në fakt është në shërbesën priftërore, pra ose duke shërbyer si prift ungjillin e Perëndisë. Do të kuptojmë do të provojmë ta kuptojmë çdo më thënë apostulli Paul me këtë. Ai në thelb çfarë duke na thënë? Perëndia ngarkoi apostullit Paul detyrën për çfarë? Si apostulli i Jezu Krishtit të ndante ungjillin dhe të rrinte kishën anën bandolës. Apo jo, mes jo haprin. Me të kombëve. Por ai thotë atë përsëri në një mënyrë që na ndihmon neve për të kuptuar pasionin e tij që ai ka për Krishtin, pasionin e tij që ai ka për ungjillin e Krishtit dhe do që ne ta kapim këtë pasion. Nuk na thot drejt për drejt neve, shkoni ungjillëzoni, por ai me shembullin e tij është duke na treguar se si ai jeton jetën e përditshme. Dhe e rëndësishme në këtë pikë është që ndarja e ungjillit për apostulin Paul nuk është një detyrë, por është pasioni i jetës së tij. Dhe vjen re thotë, shërbëtori i Jezu Krishtit ndërkombë, jam duke shërbyer Jezu Krishtit, duke shërbyer si prift ungjillin e Perëndisë. Pra shërbesa e tij thotë, cila është shërbesa kryesore? Të shpall ungjillin thotë mes kombëve të shpëtohen ata kombët pagane. Fjalë për fjalë është shërbëtori i Jezu Krishtit ndërkombë, duke shërbyer si prift ungjillin e Perëndisë, dhe në vargun 17 shikoni çfarë thotë. Kam pra mëse të mburrëm në Jezu Krishtin për punën time për Perëndim. Pse? Sepse për Palin çfarë është ungjillëzimi? Ungjillëzimi nuk është detyrë. Pra ne nuk duhet të ungjillëzojmë se është detyrë. Po krishterët ungjillëzojnë, kështu që unë duhet të ungjillëzoj. Jo. Ai thotë jam shërbëtori i Jezu Krishtit ndërkombë duke shërbyer si prift ungjillin e Perëndisë. Në fakt gjuha që ai përdor në vargun 16 është e ngjashme me Romakëve 12:1. Dhe tani lutem të ndiqni pak për të kuptuar linjën e mendimit, pra si po mendon apostulli Paul, dhe që të na ndihmojë edhe neve për të kapur pasionin e ungjillit, për ungjillin. Dhe dhjetën e vjetër adhuruesi i afroi Perëndisë përmes dy flimeve, përmes flimit për mëkatin dhe flimit falënderimit, dhe flimi i parë ishte ofertë për mëkatin, që do thoshte që ishte shlyerje për mëkatin, duke kërkuar falje Perëndisë. Nga ana tjetër, flimi i dytë ishte flimi falënderues, që shprehte falënderimin për faljen që jepte Perëndia, dhe ai do t'i shërbente dhe nderonte Perëndin si rezultat i asaj çfarë Perëndia kishte bërë për të. Detyra e priftit, pra në dhjetën e vjetër, cila ishte? T'i ofronte flime ose mëkati ose flime falënderimi, dakor? Në emër të individëve ose të një grupi të caktuar.
Tani në dhjatën e re, lavdi Zotit, ne nuk kemi nevojë më për flijime, apo jo? Nuk kanë më flijime në dhjatën e re. Pse? Sepse Jezu Krishti është flijimi ose ofrimi përfundimtar i Perëndisë për mëkatin ton, edhe kështu që nuk ka nevojë më për flijime për mëkatin. Për shkak se Jezusi pra ka dhënë jetën e si flijim për mëkatet tona, Perëndia na ka falur neve të gjitha mëkatet tona dhe ai na ka pranuar neve përgjithmonë si bijtë e tij. Megjithatë, të gjithë besimtarët duhet të sjellin vetveten tek Perëndia dhe gjithçka që ata kanë si flijim Perëndisë. Pra, spari ofrojmë vetveten tërësisht si flijim Perëndisë, si flijë gjallë që na ka treguar në Romakëve 12:1, dhe gjithçka që kemi ne si ofertë, si flijim, si adhurim i Perëndisë. Dhe në fakt shkoni edhe një herë tek Romakëve 12:1-2. Ndërkohë që ju e gjeni atë, marrë dhëmë Biblën timës. Pra le shkojmë te Romakëve 12:1-2. Është e njëjta gjuhë që ai ose mënyrë se si flet për ungjillëzimin, është e njëjta mënyrë se si ai flet edhe për jetën e shenjtë. Pra të jetosh një jetë e shenjtë për Krishtin, është njësoj si ungjillëzimi. Pra nuk ka dallim. Ne ungjillëzojmë si mirënjohje për Krishtin. Çfarë ka bërë për ne? Ne ungjillëzojmë nga dashuria për Krishtin. Ne jetojmë një jetë të shenjtë nga dashuria për Krishtin. Si mirënjohje ndaj Krishtit. Jo për të shpëtuar, ne jemi shpëtuar, apo jo? Shikoni edhe një herë Romakëve 12:1-2. Ju lutem pra, o vëllezër, nëpërmjet dëmshurisë së Perëndisë, si paraqitni trupat tuaj si flitë të gjallë të shenjtë të pëlqyer për Perëndinë, që është shërbesa juaj e mençur. Dhe mos u konfirmoni me këtë botë, por transformoni me atë për të rritjes së mendjes suaj, që të provoni cili është i miri, i pëlqyeri dhe i përsosur vullnet i Perëndisë. A jemi ne mirënjohës që Perëndia ka dhënë kaq shumë për ne? Ka bërë kaq shumë për ne që ai ka dhënë birin e tij që ne të kemi jetë të përjetshme, na ka shpëtuar nga ferri, nga flakët e përjetshme, na ka dhënë jetë të përjetshme, na ka bërë bijtë e tij trashëgimtare, edhe na ka transformuar, na ka kthyer ne nga shërbëtorët e mëkatit në shërbëtorët e tij. Kemi bashkësim me Perëndin, bashkësim me njëri-tjetrin, në shpërntuar një trashëgimi e përjetshme, në një ditë do të jemi tërësisht të transformuar me trupa të rinj, me një qiell të rinj, në tokë të re, por megjithatë do të jemi me Perëndin, se nuk është çështje një vendi, por do të jemi gjithmonë me Perëndin në bashkësinë dhe gëzim të përjetshëm me Perëndin. A jemi mirënjohës ne për këtë? Pra, Pali thotë, a jemi kaq mirënjohës ne ndaj Perëndisë për këtë gjë? Si e tregojmë neve këtë? Kur ne ta dorëzojmë plotësisht, tërësisht veten tonë Perëndisë për të shërbyer atë si një flijim i gjallë me tërë jetën tonë, dhe duke jetuar një jetë të shenjtë, të ripërtërir mendjen tonë në përputhje me fjalën e Perëndisë, me vullnetin e Perëndisë zbuluar në fjalën. Tani te Romakëve 15:16 apostulli i parë çfarë do thotë? Si shikon ai ungjillëzimin? Si shikon ai jo hebrejt që shpëtohen? I shikon si një ofertë flijimi që e ofron Perëndisë. Perëndi, unë jam mirënjohës për çfarë ti ke bërë, dhe unë ungjillëzoj, unë ti sjell këta njerëz për lavdinë tënde, që ata të adhurojnë ty. Pali thotë që ungjillëzimi është një ofertë, një flijim i tij për Perëndin. Për gjithçka që Jezusi ka bërë për të. Mënyra se si ai falenderon Perëndin për gjithçka që Perëndia ka bërë për të, është që ai ka përkushtuar tërësisht jetën e tij me energjinë mendore, fizike për të jetuar plotësisht për Jezu Krishtin. Pra ai ka përkushtuar tërësisht jetën e tij për të jetuar për Krishtin dhe për të shpallur mesazhin e Jezu Krishtit. Kështu që si ne përkushtojmë veten tonë ndaj Jezu Krishtit? Si e dim neve që jemi mirënjohës ndaj tij? Apo jetojmë neve si flijim i gjallë për Perëndin? A e kemi ofruar gjithçka që është e jo, mendjen tonë, trupin tonë, zemrën tonë, gjithçka që ne zotërojmë, a e kemi ofruar atij, misionit të tij, mbretërisë të tij, në përdorim të tij? Pra si e tregojmë mirënjohjen tonë për çfarë Jezusi ka bërë për ne? Jo vetëm si jetojmë si flijim i gjallë, por ofrojmë si flijim të gjallë njerëzit në cilën ne ndajmë ungjillin. Në fund të vargu 16 ai thotë që oferta, pra jeta e besimtarëve jo hebrejt, që janë shpëtuar përmes shërbesës ungjillëzimit të apostullit Paul, është të pranuar e pëlqyer nga Perëndia, apo si rezultat i shenjtërimit të punës së frymës së shenjtë që sjell transformimin nga jeta e skllavërisë së mëkatit në një jetë që për Perëndin, që një jetë të shenjtë dhe
që është përkushtuar tërësisht Perëndisë si fli i gjallë, dhe njëkohësisht një popull që adhurojnë Perëndin dhe jeton për Perëndin. Tani vim në vargun 17. Apostulli Paul thotë, kam pra se të mburrem në Jezus Krishtin për punën time për Perëndin. Pauli nuk po thotë që mburrem për veten e tij, nuk thotë që mburret për punën e, do të thënë çfarë talenti, çfarë energjish, çfarë kam unë. Jo, ai thotë mburrem për punën e madhe ungjillëzuese në Jezus Krishtin, sepse shërbesa dhe puna e tij është rezultati i hirit Perëndisë që ai ka marrë nga Perëndia, është favor dhe energjinë që e merr nga hiri që i jep Perëndia. Dhe bën gjithën për lavdinë e Perëndisë. Ai ka bërë shumë, thotë. Ai ka shumë për treguar, por nuk murret. Në fakt, pak më vargu 18 thotë, jo, nuk e kam bërë, është gjithë. Nuk murret për asnjë lloj gjëje që Krishti thotë ka bërë përmes meje. E ka bërë Krishti thotë përmes meje, jo unë. Ai mburret në Jezus Krishtin. Pauli nuk ungjillëzonte për veten e tij. Pauli nuk fitonte ndonjë gjë. Në fakt, Pauli e bënte ungjillëzimin si një ofertë falënderimi, mirënjohje ndaj Perëndisë. Ai tregon mirënjohjen e tij në këtë mënyrë. Në fakt, sa herë ne shikojmë që Pauli ndante ungjillin, ose e qellonin me gur, ose e tallnin, ose e fusin në burg, ose një herë e lanë tërësisht të vdekur. Nëse ju ishit qelluar një herë me gur, e lënë për të vdekur, a do guxonit ju të shkonit të flisnit përsëri për ungjillin? Edhe ai ngrihej, mbasi ishte tallur, mbasi ishte përshtyr, mbasi që ndodh. Sigur nuk ishte ndodhur asgjë, po si, me hirin e Perëndisë. Hiri i Perëndisë është i mjaftueshëm për secilin prej nesh. Ne nuk duhet kemi tur për ungjillin. Ungjilli është fuqia e Perëndisë për shpëtimin e cilin ta që beson. Ai me hirin e Perëndisë u ngrit përsëri. Dhe në falënderim mirënjohjen ndaj Perëndisë, shkoi përsëri të vërfori njerëzve për Krishtin. Edhe unë kur ajo të lexoni dytën Korintës në kapitulli 4, vargjet 8-15, u përshkruan vuajtjet e Paulit për të fituar njerëzit me ungjillin. Dhe ne duhet punojmë fort për Jezus Krishtin, duke shërbyer me gjitha energjitë tona dhe aftësitë tona mendore, fizike, gjithçka, që të ndajmë ungjillin me të tjerët, si mirënjohje ndaj tij. Dhe hiri i tij është në dispozicion ndaj nesh. I njëjti hir që ishte në dispozicion për Paulin është i hir edhe për ne. Ne duhet se çfarë kemi të lavdërojmë Jezus Krishtin apo jo. Edhe pyetja është shumë e thjeshtë, vëllezër dhe motra. Për mua pari, çfarë po bëj unë për Jezus Krishtin, që më deshi mua dhe dha jetën e tij për mua. Që u ringjall unë gjithë në qiell duke mposhtur mëkatin për mua, duke fituar fuqinë e vdekjes, fuqinë mbi mëkatin. Është i vetmi që nuk i dorëzua kurrë mëkatit. Ai pranoi vdekjen deri në kryq dhe tha kurrë o atë, unë nuk do t'i dorëzoj mëkatit. Edhe atë fuqi mbi mëkatin ai ka fituar dhe ne kemi fuqinë e tij që mund ta mposhtim mëkatin. Mos jeto si një njeri mirë i krishterë. Fuqia e Krishtit banon në ty. Hiri i tij është mjaftueshëm me ty. Nuk ke asnjë arsye të jetosh mëkat. Krishti doli fitimtar mbi mëkatin dhe me hirin e tij, me fuqinë e tij, me anë frymës së shenjtë, ti mund dalish fitimtar me mëkatin. Jezusi mbretëron. Hiri i tij mbretëron. Jezusi është Zot dhe Shpëtimtari i vërtet. Jezusi nuk është sharlatan si fetarët e gjitha kohërave. Jezusi është Shpëtimtar dhe Zoti i vërtet. Nëse motra, çfarë po bëjmë ne? Për atë që na deshi dhe dha jetën e tij për ne. Si mund mos ta shpallim këtë lajm kaq të mrekullueshëm? A është ai Shpëtimtar dhe Zoti i vërtet? Ai më mirënjohës ne ndaj tij? A nuk duhet ta bëjmë ne synimin e jetës tonë të ndajmë ungjillin me çdo njeri që ne njohim si një mirënjohje ndaj Jezus Krishtit? Dhe ata të jetojnë për Krishtin? Ne jemi ambasadorë të tij. Ai na ka shpëtuar ne dhe na ka lënë këtu në tokë që dëshmojmë për të. Nuk është një sharlatan që kemi jetuar prej tij. Ai mbajti plagët tona, burratat tona, mbajti mëkatet tona, ai vdiq për ne. Si mund kemi tur për atë që dha jetën e tij për ne? Si mund? Si mund mos dëshmojmë për të? Si mund mos flasim për të? A mund të rrim ne pa folur për të? Për atë që ka dhënë jetën e tij, ka shkuar deri në vdekjen e kryqit, është përulur dhe në pikën më të dobët, u kryzua lakuriq për neve, mori gjithë zemërimin e Perëndisë për mëkatet tona. Dhe ai jeton për neve, ndërmjetëson për neve. A mund mos flasim për ne? A mund ta mbajmë të fshehur Krishtin? Ne nuk duhet të çojmë dëm këtë jetë vëllezër. Ne kemi një mision.
Misioni ynë është të shpallë Jezu Krishtin si vetmin Zot dhe Shpëtimtar. Ne nuk banojmë këtu aty ku banojmë thjesht sepse jemi banor të një pallati. Ne nuk punojmë aty sepse jemi punëtor për të marrë para. Ne nuk shkojmë në shkollë sepse aty është shkolla jonë. Ne nuk takojmë njerëzit për të takuar njerëzit. Jemi të takuar për të qenë drita e Perëndisë, ne jemi shëmbullimi i Perëndisë mbi tokë dhe jemi ambasadorë të Krishtit, ne kemi një mesazh për ta dhe duhet ta shpallim atyre. Si mund të mos ta shpallim atyre? Te Romakëve 5:17 Apostulli Pavli barancon vargu 17 duke thënë, sepse nuk do të guxoj kurrë, thotë, të flas për ndonjë nga ato gjëra të cilat Krishti nuk i ka bërë të gjitha nëpërmes meje. Gjithçka që unë kam, thotë, për Perëndin. Në fakt, nëse unë e kam bërë, nëse kam bërë një gjë, është krejtësisht ajo gjë që ka bërë Krishti përmes meje. Dhe Krishti mund ta bëjë gjithashtu përmes nesh. Ne thjesht duhet jemi të gatshëm të ndajmë ungjillin. Hiri i tij është tërësisht në dispozicionin ton. Duhet jemi të gatshëm të ofrojmë vetveten ton si njerëz të Perëndisë, si populli i tij. Dhe fryma e shenjtë është ajo që do të përgatisë njerëzit. Fryma e shenjtë do të bim njerëzit për mëkat, nuk i ndryshojmë ne njerëzit. Edhe fryma e shenjtë banon brenda nesh. Dhe fryma do të na jap fjalë të duhura, edhe atëherë kur na duket neve vështirë, ne të kemi besim tek Perëndia. Ne thjesht duhet jemi bindur ndaj Perëndisë, ndaj urdhërimit të tij, dhe të shikojmë se si do të veprojë Perëndia përmes nesh. Nëse Krishti nuk Pali, në fakt, nuk ungjillëzoi, Pali ishte Krishti që ungjillëzoi përmes Palit. Në fakt, gjithë misioni që ndodh në botë është Krishti përmes kishës, është Krishti përmes çdo shërbëtorit të tij. Edhe Krishti mund ta bëjë përmes nesh, nëse jemi të gatshëm të jemi flim i gjallë për të t'ia japim gjithçka atij. Por e vërtetë është se nuk mund të jemi të krishterë dhe të mos ndajmë ungjillin. A mund të jemi të krishterë dhe mund të mos ndajmë ungjillin? A mund të themi që unë e dua Krishtin dhe jam mirënjohës Krishtit dhe nuk unë kam turp për të dhe nuk flas për të? Atëherë unë duhet i bindem urdhërimit të tij. Ndajmë ungjillin, bëjmë shepët e tij. Nëse ne nuk ndajmë ungjillin për shembull me të afërmit tan, cila mund të jetë arsyeja vëllezër dhe motra? Arsyeja mund të jetë se mbasi ne nuk po rritemi shpirtërisht, ose mbasi ne nuk besojmë që ka ferr. Dhe si rritim besojmë që nuk ka rëndësi se po ndave ose ndave njerëzit vdesin asë gjë s'ndodh. Ose ne nuk besojmë që do të shkojnë njerëzit tanë të afër në ferr, sepse mendojmë që janë njerëz të mirë, disi do të shkëtojnë ferrit, por përsëri ne nuk po besojmë ungjillin. Përsëri nuk po jetojmë sipas ungjillit, sepse ungjilli thotë që gjithë janë mëkatarë, të gjithë janë në zemrimin e Perëndisë. Perëndia është i shenjtë dhe i drejtë. Dhe do shpalos drejtsinë e tij nëse ne nuk pendohemi dhe kthehemi tek Perëndia përmes Krishtit. Vëllezër e motra, mbas ne kemi rënë në gjumë si krishterë dhe jemi bërë të vagët. Ne jemi dhënë mbas kësaj jete. Mbas ne po jetojmë një lloj si bota. Thjesht të shqetësuar, të preokupuar me gjërat e botës. Ne jemi zënë shumë me veten tonë, s'as kemi kohë as për Krishtin dhe për as kishën e tij, as për misionin dhe as për qëllimin e tij. Ne harrojmë që çdo ditë jemi ambasadorë të tij në botë. Ambasadori duhet ta përmbushë detyrën si duhet. Me mirënjohje dhe falënderim ndaj Jezu Krishtit. Qëllimi ynë në botë është të jetojmë një jetë të shenjtë që i pëlqen Perëndisë. Hiri i tij është krejtësisht në dispozicionin tonë. Fryma e shenjtë banon, fjala e Perëndisë është, kisha është, asnjëri nga ne s'mund të thotë që unë s'mund të jetoj. Është e vështirë në botë. Është e vështirë në botë. Ne jemi në një botë të rënë. Është nën mallkimin e Perëndisë, është nën mallkimin e botë. Perëndia do të shkatërrojë me zjarr. Por me hirin e tij është e mundur. Në vendin e punës, në shkollë dhe kudo, ne të jetojmë si krishterë, si ambasadorë të tij. Është e mundur në anë të hirit të Perëndisë. Ne vetë s'mund të bëjmë asgjë. Por me hirin e Krishtit mund të bëjmë gjithçka. Unë mund të bëj gjithçka në anë të Krishtit që më forcon. Vëllezër e motra, a nuk i duam ne të afërmit tanë të njohin Perëndin? Kenë bashkësi, të njohin bashkësinë e përjetshme me Perëndin, të jenë përgjithmonë me Perëndin, të marrin falje mëkatet, të përjetojnë fuqinë transformuese të Perëndisë, përmes ungjillit të marrin trashëgiminë e përjetshme, të jenë bijtë e Perëndisë. Por me lejoni që të citoj një predikues dhe një ungjilltar të njohur, Charles Spurgeon. Në fakt i kam dëgjuar fjalët e tij dje te konferenca që unë isha në fundjavë. Edhe në fakt janë fjalë shumë të forta dhe fjalë shumë sfiduese për mua. Më ka sfiduar mua në thellësinë e shpirtit tim, në thellësinë e qenjes time, sa unë dje kam pyet, jam unë i krishterë apo nuk jam? Edhe dëgjoni se çfarë thotë. Një njeri që Perëndia ka përdorur për fituar shpirtrat për Jezu Krishtin.
Edhe ai thotë kështu. Nuk dua t'ja di fare për pretendimet tuaja që ju jeni krishterë. Nëse nuk po bëni asgjë, në ndonjë lloj forme për shpirtrat e humbur të njerëzve, ju po jetoni si demonët, si djalli. Edhe ai thotë, që fjala është e ashpër. Dhe është e ashpër. Por nuk do ta tërheq, thotë. Unë do ta lë aty ku është, aty ku qëndron. Dhe ai thotë kështu. Nëse një anije po mbytet dhe një detar refuzon ta ndihmojë kur mundet që t'i shpëtojë njerëzit do të përtasin turp t'i vinë që nuk i shpëtojnë. Një njeri po vdes për bukë te dera jote dhe ju keni plot bukë dhe ju nuk i jepni bukë, o njerëz, si mund të thoni që banon dashuria e Perëndisë te ju? Ju nuk duhet keni marrë hir sepse ju jeni poshtë natyrës njerëzore. Ju nuk mund ta quheni veten as njeri, thotë. Me fjalë të tjera, e pa përfitueshme të jesh i krishterë dhe të mos përpiqemi të ndajmë ungjillin, nëse besojmë ungjillin që besojmë. Dhe ai vazhdon përsëri të thotë. A mund të refuzoni, thotë, të jeni mjet i hirit për të tjerët, kur ju keni parë dhe njohur Shpëtimtarin? Qëndroni një minutë dhe shikojeni atë të varur në kryq, thotë. Dhe ai thotë. Ai shikoni plagët e tij dhe gjakun që del prej tyre? A dalloni gjurmët e agonisë në atë fytyrë aq të shtrenjtë, aq të dashur dhe megjithatë aq të vrarë? Hidhni një sy të burratave të thella që kanë lënë ushtarët me kamxhik mbi shpatullat e Shpëtimtarit? A mund të vështroni thotë për te trupit e tij në zemrën e tij dhe shikoni dhimbjet e panjohura që ai duroi për mëkatarët, fajtorë të humbur dhe të shkatruar? A nuk vjen ai te ju këtë mëngjes dhe vendos dorën e tij të shkuar mbi ju. Dhe ai thotë, unë dash jetën time për ty. Siç më ka dërguar Atë im në botë, tani unë të dërgoj ty. Edhe ai përsëri thotë, a mund ta shohësh Jezusin? Dhe thuash, Zoti im, unë nuk kam bërë asgjë për mëkatarët e mirë dhe asnjëherë nuk do të bëj asgjë? Ja. Unë mendoj se do të thoni Zoti im, më fal. Zoti im, më fal. Që në të kaluarën i kam lënë pas dorë atë që po vdesin mba ty dhe më ndihmon mua me zemrën time të kem pasion të predikoj komshive të afërmve, kolegëve, miqve në shkollë, të gjithë njerëzve. Të tregoj atyre për ty, sa i mrekullueshëm që është. Jezusi është det i mrekullueshëm. Jezusi nuk është sharlatan. Plagët e tij tregojnë dashurinë e tij. Burrat e tij tregojnë dashurinë e tij për ne. Dhe tani që jemi përkushtuar, shpresojmë hirin, në themelin e duhur, në motivin e duhur, ndaj shërbesës së ungjillit. Dhe të nëmë tek objektivi të duhur. Të përkushtuar me gjithë zemër, që ata të ungjillëzojnë, që ata që ungjillëzojnë të adhurojnë Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar. Apostulli Paul po thotë që objektivi i ungjillëzimit është për hebrejnë të sjellë në bindje. Dhe kjo është shprehje e shkurtuar, do të thotë në bindjen e besimit. Qëllimi i ungjillëzimit është që njerëzit të njohin Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar dhe të binden atij në të gjitha urdhërimet e tij. Ideja nuk është që thjesht të ndajmë ungjillin, por të bëjmë dishepujt e Krishtit. Që i binden Jezu Krishti, i binden Fjalës Perëndisë. Edhe ato në fakt që i dallon si besimtarë të vërtet ata që i binden Jezu Krishtit. Pra qëllimi i ungjillëzimit nuk është thjesht të bëjnë njerëzit një lutje shpëtimi. Sepse në fakt njerëzit shpëtohen përmes pendimit dhe besimit në Jezu Krishtin. Njeriu nuk shpëtohet përmes lutjes. Si e dim që ne jemi një person i shpëtuar? Ne nuk shpëtohemi sepse i bindemi Perëndisë, ne nuk shpëtohemi sepse ungjillëzojmë, apo jo. Por ne dallohemi që jemi shpëtuar nëse i bindemi Fjalës së Jezu Krishtit. Hapi i parë i atyre që janë shpëtuar është të binden së pari mbi gjitha Jezusit në pagzim, të rrëfejnë atë në pagzim publik, që Jezusi është Zoti dhe Shpëtimtari i tyre. Dhe që publikisht ato do të nështrohen Jezu Krishtit në një kisht në trupin e tij. Të bënë antarët në një kisht.
A mund të themi që një person është shpëtuar nëse nuk është pjesë aktive e një kishe lokale ku rritet dhe shërben? Tani që të jemi të qartë, një person nuk shpëtohet sepse bëhet antar i një kishe, as sepse rritet, as sepse shërben, por ai duke qenë krishter, ai rritet dhe shërben dhe ungjillëzon. Një person shpëtohet që të bëhet antar i kishës, por nuk shpëtohet duke bërë antar i kishës. Një krishter lexon Biblën, por nuk shpëtohet duke lexuar Biblën, apo jo? Nëse një person nuk është pjesë aktive e një kishe, dhe nuk shërben në kishë, me dhuntit e tij, nuk ja ka dhënë veten e tij Krishtit në kishë, si flim i gjallë për të shërbyer Krishtit në kishë, me dhuntit e tij, me talentet e tij. Nuk e di nëse ne si kishe krishterë mund të dëshmojmë që ata janë apo s'janë krishterë. Nuk po them që nuk janë, por nuk e vërtetojnë dot se nga ta dinë që janë. Thjesht sepse thonë që janë krishterë, nuk besoj. Në asnjë vend në Bibël nuk thotë që je krishter sepse ti beson që je krishter. Nuk ka asnjë tekst në Bibël që thotë që jeni krishter sepse besoni që jeni krishter. As thjesht sepse ju thoni që keni besuar në Jezus Krishtin. As sepse thoni që Jezusi është shpëtimtar i Zotit. Nuk ka asnjë tekst në Bibël. Jezusi thotë, shumë më thonë Zot, Zot. Por vetëm ato që bëjnë vullnetin e Perëndisë. Vullnetin e Atit. Zotit, ata njohin mua. Ata unë njoh. Ata janë mirë. Vëllezër motra, nëse ne nuk po rritemi në njohjen e Krishtit, nëse ne nuk po ecni në bindje ndaj fjalës së Tij, nëse ne nuk jemi pjesë aktive e kishës, dhe nuk jemi duke shërbyer Krishtit në kishë në mënyrë aktive, nëse nuk kemi bashkësi me besimtarët e tjerë, vëllezër motra, unë do ju ftoj, edhe vetëm time, për të shkuar përpara Perëndisë dhe për ta pyetur vetëm nëse jeni shpëtuar në një. Nëse njihni Krishtin në vërtetë. Do të shkojë të ftoj të shkoni para Zotit dhe i kërkoni Zotit ju jetoj zemrën nëse ju me të vërtetë e kuptoni dhe besoni ungjillin e Krishtit. Ungjilli i Krishtit nuk është vetëm falje mëkateve. Ungjilli i Krishtit është jetosh për Krishtin. I njëjti ungjill që shfaqson, që fal, është i njëjti ungjill që shenjtëron, është i njëjti ungjill që na jep ne këmbë për shkuar për të arritur njerëzit në Krishtin. Objektivi ynë në ungjillëzim është që ata që shpëtohen të mësojnë të bindën Jezu Krishtit. Dhe bëhen pjesë e një kishe në mënyrë aktive, pjesëmarrje të rregullt në shërbesa, grupe të vogla ungjillëzim personal dhe shërbyer kishës sipas mundësive të tyre. Kjo është çfarë kërkon Krishti, nuk është çka kërkoj unë. Qëllimi i ungjillëzimit është që ata që shpëtohen të jetojnë një jetë të shenjtë para Perëndisë në bindje ndaj fjalës së Tij. Zoti Jezus na thret që të përkushtohemi me gjithë zemrën ndaj këtij objektivi, qëllimi të ungjillëzimit. Vëllezër motra, është koha e ungjillit. Është koha e hirit Perëndisë. Është koha e shpëtimit. Ne nuk do të kemi mundësinë të besojmë, ose mbaron koha jonë. Ne nuk do të kemi mundësi të shërbejmë Krishtit në këtë mënyrë. Ne nuk do të kemi mundësi të bëjmë dishepujt e Tij në qiell. Ne nuk do të kemi mundësi të adhurojmë Krishtin në këtë mënyrë duke ungjillëzuar. Ungjilli ka këmbë, ungjilli është ungjill që arrin të tjerët. Ungjilli është që edhe shpëton edhe shëndëron edhe na dërgon neve për të arritur të tjerët. Zoti Jezus këtë mëngjes na fton neve të hetojmë zemrat tona. Në fakt, ti kërkojmë atij të hetojë zemrat tona dhe ti kërkojmë atij të ripërtërijë përkushtimin dhe bindjen tonë ndaj tij në fushën e përkushtimit në gjithë zemrën. Për të arritur njerëzit me ungjillin, me fjalën e Tij. Ndihmojmë njëri-tjetrin për të rritur përmes këshillimit që vjen nga fjala e Perëndisë. Mbase ju do të filloni rregullisht të lexoni fjalën e Perëndisë, e keni lënë pas dore. Ndjenjat tuaja për Perëndin janë ftohur krejtësisht. Ju vini në kishë, jeni krejtësisht i ngurtë, i ftohtë, se nuk keni një marrëdhënie të vërtetë të ngushtë me Perëndin. Perëndia duket shumë larg, duket fare i ftohtë. Dhe mbasa ju fton sot të ktheheni në fjalën e Perëndisë, ta lexoni rregullisht, kaloni kohë rregullisht me Perëndin, në fjalën e Tij. Gjëja më e rëndësishme sa të ngrohet. Jezusi tha nuk jeton njeriu vetëm me bukë, por jeton nga çdo fjalë e Perëndisë. Jezusi e tha, nuk e tha shumë nave. Çfarë mos thash jo, s'kan thonë asnjë gjë nga vetë, unë sot besoj. Jezusi thotë. Njeriu nuk rron me bukë, vetëm me bukë.
jeton në çdo fjalë e Perëndisë. Në qoftë se ne do jetojmë një jetë, jo të ekzistojmë, por të jetojmë. Ka një dallim. Gjithë ekzistojnë, por nuk jetojnë. Në të vdek. Jetosh një bashkësi të gjallë me Perëndin. Mbase po Zoti ju ka thirrur të ripërtërini përkushtimin tuaj ndaj Krishtit në kish, për shumë dyrë me dhunti të aftësit që ju keni, mbase ju nuk i vëni fare për durim ato. Sikur Perëndia nuk ka dhënë një kod që të mbajtur veten tuaj. Mbase ju ka folur që duhet të përkushtoheni për ndarjen ungjillin me të tjerët, njerëzit që ju takoni nuk i ka dhënë kod. Mbase na ka folur që të përkushtohemi të bëjmë dishepujt e tij. Shikoni çfarë ka folur Zoti sot për juve përmes fjalës së tij. Në çfarë fushash ju po i thret të ndryshoni, çfarë qëndrimi duhet ndryshoni, çfarë gjëra duhet rrini, çfarë duhet përkushtoni, çfarë hapash konkret ju do të bëni për të ndryshuar, si do të jetoni për Krishtin. Merrni një gjë dhe filloni diku. Nëse keni nevojë filloni diku. Nëse ju nuk jeni përkushtuar ndaj Krishtit në shërbesën e ungjillit në kishë, jashtë kishës, mbase duhet pyetni veten për çfarë jetoni dhe për kë jetoni. Mbase ne duhet të kthehemi te Romakëve 12:1-2. Merrni pak kohë, le të marrim vëllezër motra pak kohë duke menduar për veten tonë, duke kërkuar Zotin për çfarë ne jetojmë, për kë jetojmë. Nëse ne kemi pushtuar veten plotësisht ndaj Krishtit që na deshi dhe dha veten e tij për ne. Mendoni dhe meditoni çfarë ka bërë për ju në kryq. Dhe Zoti jam i bindur që po më thret mua, më thret juve, të përkushtoni veten plotësisht Perëndisë për të jetuar si një fli i gjallë në shërbim të tij, afroni gjithçka atij, mbretërisë të tij, misionit të tij, dhe për të mos jetuar sipas kësaj bote, por transformoni përmes ripërtëritjes së mendjes tuaj nga fjala e Perëndisë. Mbase ju duhet të mendoni për mënyrën se si po jetoni, mbase ju duhet të rrëfeni mëkatin tuaj Perëndisë. Ju po jetoni për veten tuaj. Mbase duhet ndryshoni qëndrimin ndaj kishës, mbase duhet ndryshoni qëndrimin ndaj autoriteteve, mbase duhet ndryshoni qëndrimin ndaj jo besimtarëve, mbase duhet ndryshoni qëndrimin ndaj autoriteteve që ju punoni. Apo jetojmë ne si ambasador besnik të denjtë të Jezu Krishtit? Apo përfaqësojmë atë denjësisht me jetën tonë? A reflekton jeta jonë që ne jemi ambasadorë të tij? A u flasim të tjerëve për Krishtin? Për çfarë flasim? Jo, diçka u flasim, por çfarë është tema jonë? Si do të që ne të flasim atyre, pasi Zoti më na thret neve përmes fjalës së tij të vendohemi sot, të ripërkushtojmë jetën tonë ndaj Jezu Krishtit, që na deshi të dha veten e tij. Mbase ju jeni sot këtu dhe ju akoma besoni që ju jeni njëri i mirë, ju mbase besoni akoma që ju çfarë ju bëni, Perëndia ju do ju sepse jeni mirë, i drejtë, apo vini kish, apo lexoni, apo bëni diçka të kësaj natyre. Jo, Perëndia nuk pranon asnjëri, as edhe një, sepse është i mirë. S'ka asnjëri të mirë, as edhe një. I ka thotë gjithë janë mëkatar. Gjithë janë pa ujë. Dhe mëkati nuk është se keni bërë disa mëkate, nuk është problemi se ju thoni nuk jam njëri i përkryer. Problemi që ju jeni idhujtar. Problemi është që ju adhuroni veten. Problemi ju është që ju besoni të drejtësia juaj. Problemi është që ju nuk adhuroni Perëndin si Zot. Dhe falënderoni atë si Zot. Por çështja a besojmë që ka Zot? Çështja është që ai nuk adhurohet si Zot. Mbase sot është dita juaj që pendoni nga drejtësia juaj, vetë drejtësia juaj, që nuk është shpëton. Dhe Bibla thotë që ungjilli, përmes ungjillit, Perëndia do t'i japë një drejtësi të përkryer, Perëndia do të falë juve gjithë mëkatet. Nuk është diçka që ju punoni për të, është diçka që ka bërë Krishti krejtësisht për ju në kryq, dhe ju thjesht duhet pranoni atë me besim dhe pendim, duke mos jetuar më për veten tuaj, duke mos jetuar më si Zoti i jetës tuaj, por duke qenë ai Zoti i jetës tuaj. Duke u bindur atij. Jo për të pranuar, e tashmë do t'i pranoj, ka pranuar. Për shkak se ai vdiq në kryq. Ne të lutem tash. What is the Lord? What? Ju të vërtet që ky hir i madh i ungjillit,
Ky hir I madh që na zgjodhi neve në përjetësi. Ky hir I madh që na ka dashur neve që nga përjetësia. Ky hir I madh që sakrifikoi birin para themelit të tokës. Ky hir I madh që dërgoi birin. Ky hir I madh që dha birin. Ky hir mbi hir, Perëndisë. Për çdo ditë hir mbi hir në Jezus Krisht. O, të lutem që ky hir jo ai vetë, Zot. Fryma jote është. Me anë të hirit të favori kaq të madh, të dashurie kaq të madhe të përjetshme, që na shpëton, na shndërron edhe do të na transformojë plotësisht në brëndërinë tonë. Ky hir të ndes pasionin e dashurisë për ty, Perëndisë. Pasionin për Krishtin. O Zot, lutem që ne vërtet të ta ofrojmë vetveten tonë shkak të asaj çfarë ti ke dhënë për ne, çfarë ka bërë biri si flijim I gjallë, dhe tërësisht do ta dorëzojmë veten ty, jetuar për ty dhe për atin tonë. Gjithçka që është e jona, fakt është e jona, por që ne me dëshirë, me vullnet krejtësisht të lirë, nga dashuria për ty, nga mirënjohja për ty, ta japim krejtësisht ty Perëndisë në shërbimin tonë. Ndihmo Zot, dorëzojmë krejtësisht veten tonë ty, në gjithë zemër. Lutem që fryma e shenjtë të veprojë në zemrën dhe në mendjen tonë. Lutem Zot për përkushtimin e jetëve tona ndaj Jezus Krishtit. Për jetuar për ata që janë ambasadorë besnikë të tij, për qenë kisha e tij. Se dhe një jemë o Zot si tu, që duan njëri-tjetrin, që duan ty më shumë se çdo gjë. Dhe duan të afronin poshtë të ta. Lutem për këtë hir Zot që do të ndryshojë, transformojë në Perëndin tonë. Edhe bëjnë ambasadorë besnikë. Kish besnike, kish misionare. Lutem Zot në emrin e shmuar të Krishtit, dhe për